Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Siç po vareni, ky emision po realizohet në terren. Më saktë, jemi këtu në Dibër, në Spitalin e Përgjithshëm të Dibrës. Erdhëm thjesht për të takuar me drejtorin, për të marrë informacione se si po funksionon tani ky spital pas pandemisë, edhe pse ende jemi në pandemi, po megjithatë kemi një gjendje më stabile. E dim se ishte qyteti vetëm në Maqedoni i cili u izolua, edhe tani thjesht shohim se çfarë shërbime mjekësore u ofron pacientëve ky spital i përgjithshëm. Dhe gjithsesi, pse të mos flasim edhe për problemet me të cilat përballen jo vetëm qytetarët e kësaj ane, por gjithsesi edhe të punësuarit në këtë spital të përgjithshëm. Për të mësuar gjitha këto detaje, duhet të qëndroni me emisionin Provita, të dëgjoni nga vetë menaxhuesi i këtij spitali. Pra, qëndroni dhe normal do të keni se çfarë të dëgjoni. Ashtu si që ju paralajmëruam shikues të nderuar, ne këtu erdhëm dhe u takuam me drejtorin e Spitalit të Përgjithshëm të Dibrës, doktor Vakia Lilin, me cilin më detajisht do të flasim rreth gjithasaj çfarë ndodhi gjatë pandemisë në këtë qytet, por gjithsesi edhe për kushtet në të cilat punon vetaj, kolegët e ti, edhe cilat janë shërbimet më të shpeshta të cilat u afrojnë pacientëve. Duke përfshirë këtu ndoshta edhe të mirat, po edhe gjitha ato probleme me cilat përballen si qytetarët, gjithsesi edhe vetë mjekët. Doktor? Se para falënderit për kujdesin dhe respektin që e bëni spitalit tonë. Mbi të gjitha, në fillim të para 2 viteve të muajit mars, i kemi pas rastin e parë të COVID-19. Ishte një virus i panjohur, jo vetëm për ne, për mbarë botën. Mi përmbi të gjitha, pacienti pa që në operacit me një pasqim klinike, me temperaturë, me ploksti, me lodhje, i cila vinte nga një pjesë e Italisë, Lombardia, që ishte edhe burimi i këtij infeksioni, mi po thjesht nuk ishim dhe një dini apo të pregatitur për atë çështje. E kemi pranuar pacientin, mi po ne si spitali përgjithshëm, kishim vetëm një ambulanta infektive konsultative, gjithsisht, për një kohë të caktuar atë bëmë një zgjerimin e saj. Mi po dita ditës, punarisht e shte numri i pacientëve të infektuar me COVID-19, ashtu që u detyruam që repartin e internës, edhe ashtu pozicionin e ka edhe një hire nga pjesa jashme, vendosëm që ta hapim ose ta adaptojmë në repart infektiv. Me ministrin kemi qene të shëndesis në kontakt, gati për çdo ditë ishme kontakt për gjende për të përcjellë. Mi po pacientin të vazhdoj që e morëm dhe e përpunum që ka ishte në pitje, duhet të patjet të bëhet PCR testi. PCR-in e përcjellën dhe e bëm në shkupë. Po, se nuk i kishit këtu, do me thënë, laboratorët adekuate, ishte vështirë në atë ko? Na duelën qift, faktikisht pozitiv, edhe ato të dy u shtruan ose u hospitalizuan në klinikën infektive. Mi pëndodhe atës një përsëri, një farë, thamë thjesht një numër i madh i qytetarëve Dibran, fillon të na efektuan rezultati i grumbullimeve apo takimeve që kishim, edhe qëndrim muar qeveria bashkarisht me Ministrinë e Shëndetësisë që Dibën ta izolojnë. Ishte qyteti i vetëm që u ishte izolua qyteti parë që vend, po ja që... Izolimi, po, me të vërtetë edhe për na si mantil bardhe ishte dhe tirë shumë e madhe, basi çdo dalje e çdo qytetari jashtë apo pacientin, do ishte pa tjetër në përmjet në të kalonë. Me të vërtetë ishin ditë vështira. Brenda kohës atërës, basi e bom apelin në Ministrinë e Shëndetësisë, ato në përsollën mjekët të cilët na i kemi në skrejzim të inkorporohen për një kohë caktuar kene. Ato bitë të gjitha edhe e pam që numri dita ditës po rritët, atërë bom një kërkes tjetër në Ministrinë e Shëndetësisë, edhe ato në aplësun këtë numre edhe me mjekë të mjekësis terciale për ndihmesë, si të mos nga klinika infektive. Me të vërdet, në prezencën atyre mjekëve, ne fitume edhe shumë, faktikisht, basi ishin të pa pregatitur për këtë çështje, atëherë vendosëm që të pranojmë edhe disa mota, pra ndaj përtheksoj, me kohë të caktuar dhe mjekë, si e si të ndajnë ndikmesëm. Në Dibër, me nësë në mënyrën statistikore, thanë në thjeshtë, dhe më tash, si pas numit fundit, e kemi të infektuar, se Dibër është një qytet shumë i vogël, gati 1763 pacientë të infektuar
me Covid në anëmalijat. Mirë po, të hospitalizuar, apo të shtrinë në spitalin e Dibës, të cilët kanë pranu terapi, dhe ajo hospitalizim ka qena jo për 3 ditë, 5 ditë, 10 ditë, ka qenë për sigurit dhe më 3 javë ditë, kemi pas bi 560 pacientëm. Për fatë keqë që luftën faktisht me Covidin e humbën edhe 86 pacientë. Si që dhe shumë i vogël, me vërdet kemi pas edhe shumë humbje të pacientëve të infektuar me Covid-19. Pas gjithasaj që e treguat si një farloj retrospektive, se nuk isha fatkecish gjatë pandemis në spital, jo që nuk deshën të vizitojnë, po ishin rrethanat, ishin ashtu si që ishin e dini edhe ju vetë, po ja që tani jemi këtu dhe me thënë, patët një përvojt e hidhur, kaloj ajo. Si është gjendja momentale me pandeminë në spitalin momentalisht, e juaj dhe normal në qytetin e Dibrës? Momentalisht, në qytetin e Dibrës, momentalisht ose në spitalin tonë, deri para ditës kishim 3 pacientë hospitalizuar, me qenë se ato përmëshimi, për nuk ishin thanu thjesht në dini gjendje të vështirë, ishte pak gjendje ma stabile atë i pacientëve, ishte një formë pak ma ledhë në krasim prej ditëve të fillimit para 2 viteve. Ashtu që nuk kemi pasin në përmbajtje të oksigeni dhe i pacient që është dash pa tjetër të apërbajma. Ta është si përfundim ka pacientë vetëm që vinë me terapi ditore, prajmin terapi dhe largohen. Thjeshtë gjendja shumë a mirë gjendja. Ta është kemi edhe pacientët si e na vinë në terapi ditore dhe ne si institucion ende e shëmë të udhës që brenda një kohë të saktuar përsëri ta mbajmë repartin e internës si që adaptu në repart infektiv. Dhe me thënë, repart internës ende është tash momentalisht një farloj repart infektiv, apo jo? Këtu bari është për të përtesuar se në mesin tonë dhe kemi pas edhe infektimit e pare dhe nga matil bardhët, ashtu që kemi pas një numër të motra medicinale dhe mjekve, edhe kemi, se me thamë, kemi garu që në atë mënirë si e si të kalojmë pak si më letë, mi po për fatë këtë qërë ato, mi po humbje nuk kemi pas ka mantil bardhët. Është një plus apo jo në këtë kontekst, por momentalisht i keni apo jo kushtet për të trajtuar pacientët. Ta shkeni ma mërmendja edhe kushtet për t'i bërë gjitha këto testimet e nevojshme dhe ka interes apo jo, ka numër të pacientëve të cilët, dhe me thëmë, vinë, kërkojnë të testohen, si që ndronë puna, doktor? Që se bari është mirë, në këtë pite një se bari të koncentruami, basi ne nuk e kishme e fort kushte, si duheshte, në ndihme se këmi pasë që në ditëve para të pandemisë, kemi bë oksigenimin qëndror të repartit të infektives, që nuk e kishim, po e bëmë për 15 pacientë. Mi për më vonë, patëm një fatë që Dibranët të cilët jetojnë në Amerikën, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, si të bëshë shoqata vetare Dibra, dha një kontribut të paqëmushëm, në mesin saj ato bën zgjerimin e oksigenimit qendror edhe për 25 pacientë. Dhe ma suma sumarën e tash kemi faktikisht një mrejë për 20 pacientë të cilët komod mund të marrin oksigen. Edhe ajo ishte një të pikët e para, që duheshte pa tjetër, normalisht që kemi pas edhe hargjime të terapisë, normalisht terapisë ampullare, që me të vërtet që duhet të pat jetër të, edhe bidë gjitha normalisht edhe hargjime të për higjena për diçka tjetër. Sa i takon për qështin që prijete që faktikisht gjendje tash momentalisht... Dhe vëtën tani momentalisht tani, kanë apo jo kushtet të qytetarët e kësaj ane, ne, të vinë në spitalin e përgjithshëm në Dibër, ti marin, do me thënë, ti bëjnë analizat, po pse jo edhe për post-Covid komplikime, se edhe post-Covid komplikime kemi ma mërmendja. E shumë qka tjetër. Ka ndryshuar, dhe më thënë, me gjithatë, fillimi pandemisë dhe tani keni riparuar mjaft shumë, jeni pajisur me... Koha e pandemisë dhe faktikisht edhe kjo temë tash, në ashtini që një dushun senet i mësojme dhe mbi të gjithë të pregaditim për ato. Tash këto testet e shpejta i bëjmë në Dibër, ma ndë jemi pasunë dhe laboratorin e kemi pasunë me shumë parametra që i flasim për qështën e pandemisë të Covidit. I bënë një rëshqyser testet? Ato i marim edhe i përcirim për shkup, i për nërën tjetër, nërën që ti bëjmë disa analizat që më pare, në si kemi bëhë këtu pari, si që një dimeret apo diqa tjetër, ose i gëgëni, i gëmone, e kështu me rada. Thanë u thjeshtë, mënira e
Kësaj sëmundje që na u paraqit në Dibër dhe koha na bënit me dije që ne edhe më të përgatitur të dalim edhe më të kompletuar. A drejtor, nuk përmendet se i bëni testet PCR, që do thotë se nuk e keni ato reagense, nuk i keni, nuk keni laboratorin, nuk keni mikrobiolog, apo çfarë është puna, dhe pse si keni, nga se në Shku për shembull po thuaj se çdo spital ka, ose në shumë qendra mund të bëhen PCR testet. Po ne si një qendër e vogël, zakonisht i marrin faktisht strishon, edhe mbi të gjitha i përgatisim me numër sa janë 20-30, edhe i përcillim dhe në shëndetësi në faktisht në Shkup, ose i bëjmë edhe në Ohrë dhe mit me kryese e të Ohrit i përcillim për në Shkup. Çka desha me thamë? Mi për në simin Algjer, kemi bët disa i kërkesë të paktën ka edhe këto private, laboratori private, që të dajnë në digmesëm. Patër në një bisedim me një laboratori private, na u dha fjalë që të vjenë edhe i përcaktove një hapësirë në spital, mi përstit që ka ishtë arsia edhe nuk që edhe nuk na u përgjithë. Oshtë mirë që këto sende të bone edhe në kuadrët të Dibërës, basi Dibërë normalisht, të pozitës geografike që ka jemi larë nga qendra, jemi larë nga qendra, ashtu që për një tesa, për për të qa qeter, më su thonë pacienti për Dibërës, apo ne të për gjithdo të ditën ditë për cilim ose faktisht strisho. Besoj që dojë dëgjon Ministri Shëndetësisë ose organet kompetente, keni kërkuar deri te këta, keni drejtuar kërkesa, apo? Momentalisht, me thamë të vërtetën, neve nuk kemi bërë asilë kërkeset, o pas të atë mënire që ne kemi bisedu me disa laboratori private, edhe atë që potensojë në udha e që do vinë dhe dhe fillim e pumir, po nuk që arsijet se u shkëputën ato edhe nuk ka... Po, a testi bëhet, testi shpejt bëhet në Dibër. Testi shpejt, në rejtë. Atëherë, rreth pandemis, keni apo jo të shtoni edhe diçka që të ndalimi të këqështjet tjera? Rreth pandemis, u mund të shtoj vetëm që mbi të gjitha një në përmjet të rëzëj tuaj, të frangërënja të gjithë mantilbarët Dibrane dhe motët medicinale të cilë dhe një kontribut të përqmushëm në atë kohë edhe tash, tharë në thjesë se me të vërëdhërë ishte një sëmundje pa njohur, edhe mbi të gjitha ne themi Dibrane që më skëthejet. Me të vërëdhërë se ishte me të vërëdhërë një drama që në asënje si Dibrane përjetum shumë përgjum. Ajo folën edhe numri, shifra, flasin, prandaj është isha më sakret. Si që ndronë puna me post-Covid komplikimet, keni apo jo pacient me komplikime pasi që e kanë kaluar Covidin, dhe duke marë parasysh faktin se jeni apo jo dhe specialisti ORL-s, shumë qytetarë pyesin kur do na kthehet shija dhe kur do na kthehet mundësia që të shijojmë dhe të nuhasim, do me të thanë, erëra. Përveç komplikime më seriode. Me edhe me kolegët faktikisht internist dhe infektologët, mbi të gjitha kemi edhe raste post faktikisht me komplikime, të shumë të në rasteve i kemi në rrugët e sipërme të frimarjes, do thani kemi faktikisht bushkënita, që kalujnë me pneumonita, mandej kemi edhe plus në rrugët e sipërme të frimarjes që është në pjesën e shijes, umbin e shijes, mandej karakteristika saj është një kolitje, mandej ka një peshe, sidomos edhe garkesa sesogjene dhe psikogjene që është e pacientët. Ke këto pacientë, zakonisht qia, kur është fjada për qështën e shijes, këto zakonisht mund 3 muaj, 3 dhe muaj në 6 u kthe e shia, mi për sëri lindën fobia apo friga e atyme pacientëve të cilët kanë përjetu COVID-19. Doktor, nga këndvështrimi i juaj, do me thanë, përveç post-Covid komplikimeve që shumë mjek, qoftë internist, qoftë ORL apo kardiolog, dhe me thonë, i kanë përmend, po nga këtë vështrimi juaj, cilët janë ato, ju i përmendet vetëm kështu shkurtimisht, por qëfar bëni me rastet më serioze? Si funksionon tani spitali i përgjithshëm në Dibër, kur kemi të bëjmë me persona që kanë pësuar mjaftë shumë, dhe me thonë, nga COVID-19 dhe kanë komplikime më serioze. Apo ju dalin në ndim, do me thënë, spitalet tjera, sidomos ato në rast nevoje terciale, si që janë në Shkup. Si funksiononi tani, se nuk është vetëm COVID, apo jo problemi, nga nga tjetër, në barë vendin, po dhe në vendet e tjera, pacientet me smundje tjera kronike,
disi u lanë anësh, tani nuk e di si qëndron puna këtu në spitalin e përgjithshëm të Dibrës. Patët mundësi apo jo ti trajtoni edhe smundjet e tjera, apo edhe ju dhe me thënë i datë për parësi pacientëve me COVID, dhe tani pasi që u stabilizua gjendja, ju ishit njëse dhe u zbutën masat apo jo, si do të funksiononi më të? Gjatë... Do të kthehet termini më jo, si ja bëni? Gjatë kohës së pandemisë, duhet për të theksu faktikisht rastet e rënda, kemi fakt i përcjellshëm për në klinikën infektive. Ashtu që patëm një bashkëpunim edhe me mjekët e klinikës, infektologët e po, të klinikës, mandej varsisht bështë të reagimi ative, kishim raste që duhet të përcjellë në një vend tjetër. Mi po, si përfundim, me këta raste që i kemi përcjellë, kemi qenë, thënë, thjesht të kënaqshëm, basi çdo klinikë e nivelit terciar i ka pranu pacientët, kemi qenë më këshirje, në kemi mas kontakte, në pjetin e juja, basi tha që tash, basi qështë së Covidit, pacientët të cilët, ju e të një shumë bukës e nejme një spital shumë i vogël, mi të gjitha disponim me 4 reparte, repartin e internës të sëmundjive internistike, mande ginekologjisë, kirurgjisë dhe të pediatrisë. Rastet të cilat që mund të ne bashkarisht të trajtojmë në këtë institucion, faktikisht i mbajmë si që është nevoja, mirë për në qëse një rast është pak më i komplikuar dhe të kërkon një mendim pak të mendimi terciar, normalisht që përcjellim në klinikë, ose të kërkon të themi një interes tjetër, ose do t'i mirë një biopsi, apo do t'i mirë një diçka tjetër, ato normalisht që i përcjellim në mjekësinë terciare. Apo keni problem me terminin? Sepse barë vendin është problem momental caktimi termineve për kontrolime subspecialistike edhe për vetë ata që jetojmë dhe më thonë në Shkupe, më afër Shkupit qyteteve për rreth, shatrave për rreth, e nuk e di si që ndronë gjendja këtu në Dibër, sa pacientët qytetarët e Dibërës po kanë qasje në këto terminet për kontrolime specialistike të cilat nuk i keni këtu. E keni rënd apo jo? Si ja bëni, doktor? Këtë qështja terminim, faktikisht, duhet të potencuar edhe defekte teknike që i kemi. Dibër si një qytet i vogël, mbi të gjitha kemi shpeshe të efekte, faktikisht, në terminim, edhe ashtu që gjeni pacientët mi pone si Dibrana, duhet pa qëtë kërna vim për shata, apo qëtëtarë Dibran, duhet me i kontrolu. Mi pone se duhet në ata përsirin në mjekësin terciale, apo në sekundare, si që kemi ma afer Ohrin dhe Strugën, atës dhe i diku duhet pak të gjemi i gjutë përbashkët me pacientin, se si t'ja bim pak ma modesti jemi, t'i të rëgën të vërtetën se kemi problem teknik, apo nuk ka rima, apo nuk ka vale, apo nuk ka diqa qeter, atë e në diqa qeter. Për fundimisht, në terminim respektohet në Dibër, mi po në që se bot pitja se a ka mundësi të qohet në terciale, ka s'ka, ne përsëri i të rëgën pacientit, a ka termin shemë të themi një pacientet të cilin e për cilin në kardiologi apo në kirurgi të Shkupit, po dhe i diku e bëjmë e dije. Edhe shemë prafërsisht kur ka termin, kur ka vende të lira që mund të apërcilin pacientit edhe në mjekësi terciale. Duhet pa tjetër që mjeku jonë, që imi pak që ditë shumë i larë nga qendra, duhet të gjemi jutë të bashkët me pacientin, si të bëjmë e dije dhe ka apo s'ka termin një kohë të saktur, apo një kohë kur ajo është për një vizit. Po ma mërmendja, ndo është ta nuk i kthejnë rastet urgjente, si funksionat? Po, rastet urgjente nuk i kanë kthej, ma shumë t'i ke diagnosifikimi, kur bëhet fjarë për një kompjuter, për një KTM, për një qka tjetë këtë asende, për rezonant magnetike, që do t'i të atë asende do t'me papak dhe i diku të jemi ma të kujdeshen se si mësë bëjmë dhe një hargjime të pacientet të shonë një në Shkup, ose të Tovë, apo Hokër dhe të këtër. Doktor, përmendet 5 reparte, nëse nuk gavoj? 4. 4, po. Cilat po funksionojnë tani më shumë dhe në kushte, mendoni se funksionojnë në kushte të mira, të mirë filta, barem këto, spaku, këto 4 reparte? Kur është e reparteve, të regova që jemi 4 reparte, Dibra i ka Spitali Dibrës dhe i ka afro 20 ambulanta specifike konsultative, dhe në që punim mjek specialist. Konsultative. Nga njëra hanë për i bje që të me thënë 20 specializime, apo jo?
Po. I buloni që do thotë edhe pse jeni të ndarë në katër e parte, po, kemi nuk, nuk mungon të një pa, degë specializimi. Në këtë pikë do ndalim, pa, në ndalim shemull të marim shemull për i drejtimin tim, për i mora dhe. Ne normalisht e din shumë bukur se ne bëjmë edhe intervenimi kirurgikale. Edhe me në kosë tash, ne nuk kemi shemull Skupi, apo Tetova, apo Manastiri, për si të kemi repartë. Ashtë e pacientët të cilat, o bëjnë një intervenim në fushën e otorinolaryngologjisë, ato shtërien në kirurgji. Në kirurgji shtërien pacientët e ortopedisë, të urologjisë dhe të kirurgjisë. Dhe da, dhe diku, besoj se hapsirat dhe kravatat jenë të mjaftueshëm për banorët e qytetit të Dibës. Po se kur të quat vetëm 4 reparti, i binte sikur vetëm, s'pako është e kuptova, vetëm 4 loje të specializimeve shërbimeve i keni. Po prandaj, ka edhe 20 ambulanta specifike konsultative. Se motikos kemi qenë, ka 6 vjetë në duket nëse nuk avoj. Mandeje, përmend me repartin e pediatrisë, këtë ju mësojmë të gjithë dhe faktisht mjekëve, edhe mjekëve privat normalisht, edhe tjerëve, që lirisht e kanë të hapë spitalin e Dibës, fundi, me kombinim ose në takim një me mjekët tanë, pediatër, që një fëmi ta shtrinat i pari, ta përcillin gjenën e ti shëndesore, ato nuk i kanë të kufizume. Brenda kohës, reparti i ginekologjisë, këtu është për të përmendur, momentarisht ashe i kemi di ginekologo, që një kohës kemi pas edhe në embarimend që batëm bo një marveshën me spitalin e Strugës, që këtu pare rishim me javë të tanë mjekët ginekolog dhe krishim edhe lindje. Ta shtë normalisht, lindje kemi, mi po sa i takon për intervenime pak më të specifiku, më të randa, specifike, më serioze, mas po, ato, shka, po, jo, ato pak dhe diku largomi për shkak të asaj se nga mungon një anestezolog. Anestezologu e kishim ne me po para di viteve nga ka dalë në pension, edhe kemi në tash në shprezim di anestezologu, reparti tjetër e kemi repartin e kirurgjisë, atje përmenda, dhe të internës. Kur flasim për repartin e internës, interesant është reparti internës është i kompletuar. Momentarisht kemi 4 interniste, që është më i rëndë dhe të i përshëndes, se e qërën me nga një punë shumë të regu, bitë dhe gjitha dhe kemi pacientët, edhe ati pari, qka është e nevojshme, për disa kohë, një kohë të saktumi, i mbajnë pacientët, ma dhe në qësë eventualit lindën një qregullim apo diçka tjetër, ose të paktën është një pacient me një klinikë, pasi klinike ma serioze, normalisht që e pacientin në mjekësin terciale. A për diri sa nuk keni anesteziolog, si funksionan në reparti kirurgjisë? Po, tash për tash kujme intervenime me anestezion lokal që bojnë, anestezion lokal. Në faktu, është një mungesë edhe është një mungesë serioze, për një institucion të tipi sekundar, si që është institucion i Dibës, faktisht një spital sekundar, mi po kohë pas po presim i kemi di në sprejzim, që ditë të ditës të në barojnë, edhe ne në fakt kemi pasë, mi po normalisht, me kërkesa, me kësina, se edhe një nuk është nuk mjaftan po, absolut, po më mirë një se e para, po jo më mirë. Thjeshtë, këtë që përmendëm, momentalisht në kirurgji kemi intervenime, bon vetëm me anestezion lokal. Ato internet që bon. Në regull, që këpare mësë shumë ti diagnostikojnë internistët në këtë anë të... Po, shumicën e sëmundjeve internistike, normalisht që këtu i kemi të ndam, në basje përmendat edhe është karakteristika asaj se ne kemi edhe një kabinet për diabet, dhe kemi mjek në cili mjek me diabet, është internist, mi për ka një edukim të saj, po se duhet zakonisht edhe endokrinolog të keni. Edhe është mita potencioj se kabinetin e diabetit dhe kemi bëmë vetë me forësa tona. Po? Mandej po po. Pa, kemi një kabinet shumë mirë, një po, një kabinet e kemi shumë të mirë, tër eho, ati ka një orar mjekët, jenë tre mjekë që ndrohan, një radiolog, di interniste, kam me ditë, se si mund të punojnë. Mi vede këtë duhet të përthetot se ajo hapsirë është regullume direkt prej Dibranve ose prej njerëzve tanë të qytetit Dibrës me donacione. Me donacione. Mirë ma të është mirë për ta përmendë edhe se Shoqata Adhetare Dibrën a patu një eho, po, tre dimenzional, e cilë është afër 35.000 dolarë. Po,
edhe një eho në artën në kabinetin e ginekologjisë. Të gjitha këto që i flasi, këto e me donacione. Me donacione, edhe mi për pak të ndalim së tuk e puna donacioneve që e kam obligim të përmendi për shoqata anëtare Dibra, ato për pos që në bon zgjerimin e oksigenimit në spital për 25 pacientë, në dhon ose në dhurun edhe pacient monitor. Pacient monitor i kemi 5 aparate që çmimi ative shkon deri në 4 milionë 500 dinarë, është një çmim po, kogja i madh, mbi të gjitha si cili pacient e ka monitorin varsisht prej kategorisë së sëmundjes, edhe monitorin normalisht e përcjellën, tensionin, pulsin, mandej saturimin, këtë gjitha këtë EKG-në, të gjitha e përmendur, në çdo moment e kemi faktisht aty pa. Këto janë 5 aparate që ne ka përsëri ata datare Dibra, na ka bërë një sondë ginekologjike, mandej na përcollën edhe një krevet për lindje, me qenë se këto do të shohim, tash do të kalojmë në pjesën tjetër, është një krevet i sofistikuar për lindje, edhe këtu do të përmendim edhe ka përcjell një infuzomat, e që përcjellën faktisht infuzionet, infuzomatin. Të gjitha këto në total, jenë afro 52.000 dolarë, kjo është një aksion që murën shoqata vetare Dibra, edhe në mesin e të cilë bilim edhe e njohra kandidatare me renome botnore, si që është Beberexha, për spitalin e Dibra është interesant edhe për gëzoj, në ka vëllu afro 8.000 dolarë. Në gjithë këto janë mirë për ju, për spitalin, për qytetarët e kësa janë, po më interesonë të me thënë, nga nga qëtër sa fondi sigurimi qëndetësor, sa ministria ju ndihmon juve si spital, nëse keni nevoj për rastit të këtila, se zakonisht edhe mimbajtja e objektit të godinës duhet apo jo të zgjidhet ky problem? Tash, se edhe herën e fundit kur ishim do me thënë kishit zakonisht Dibranët janë persona që ndihmojnë. Por nuk shkon që të herë me donacione me ndihma, me gjithë se janë të mirëse ardhura, po jo. Se e takon për qështjen e ministrisë dhe fondit të shëndesisë, është bugjeti vjetor që e regulojnë, faktisht që e ndajnë, mi për edhe ajullë bugjeti vjen në basë të shërbime shëndesore. Mi po një numë, një shumë e madhe e ati lloj bugjeti, pa në thjesht një dhe kalim për roga, për pagat. Sa të punësuar i keni tre? Momentalisht e në afrë 205 punësuar. 205. Është një numër i madh, mi po me qenë se kemi nevoj për sëri, si do më thërë, ma të i bardhë, se shërë se para sa kemi një numër të para pensionit, si bas numërit të kemi afro 6 apo 7 mjetë para pensionit, apo vërdia, apo 3 vite, apo 4 vite dhe jenë para pensionit, edhe ashtu që kemi bo kërkesa në stop në ministri, që të na i pet një leje dhe të pak në për sprejzime, mandej është për të përvenë se tash kemi 7 në sprejzim dhe 3 parasaj faktisht në sprejzim momentalisht nga institucionit tonë, jenë afro 10 sprejzim në Shkupë. Atëherë nga të regoni kështu, dhe me thanë, qëfar specializimi mungon në spitalin e përgjithshëm të Dibrës? Ta zëmë për shemë, ORL jeni jo kardiolog, besoj që keni, nëse jo keni internist, si, qëka ju mungon të shumëti? Në çdo vit, Ministria Shëndetësisë bashkëri me na bën me dije faktisht një projekt program ose një plan program që duhet ne si institucion të bëjmë për ardhmërinë e këtij institucioni. Edhe thanë thjesht ne atë sende i kemi pa dhe mbi të gjitha shkojmë pak më rregullar dhe më më strikt se shojmë ato mjet të cilët i kemi para pensionit ose që ato ku nuk kemi mjekë, si të bëjmë një kërkesë edhe. Mi për këto është mirë për theksot se është një fat i madh që tash kone fundit kemi një prurje të madhe të mjekëve nga Fakulteti i Mjekësisë të Tovës, nga Shkupi, ka edhe një prurje pak edhe nga Prishtina dhe Tirana. Edhe ato mjekë, për një kohë të saktuar, ta më thjesht, janë si mjekë të pak përgjithshme, ne sa të fitojnë statusin e licencës, jo atë praktikën që kanë, edhe shojnë se sa më shpejt i përcjellin në sprejzim. Do thonë, bëjmë atë plan programin të cilët ne na mungojnë si institucion, fakti çfarë lloj sprejzime na mungojnë. Kohën e fundit, të gjitha i kanë përcjellur ato mjek të cilat të paktën që potencova,
që jenë para pensionit. Para pensionit, mirë po, kur e përmendë çështja e anestezologut, në anestezologji kam qenë di edhe një tash mendoj dhe të përcjellim të bëhen tre, se si bajnë të paktën të kompletohet. Për sa kohë do vije anestezolog i parë? Pa duhet të i pari da gati për në 2 vite duhet të mbaroj. Deri në atë kohë do të funksiononi kështu siç po funksiononi apo? Po jo se funksionon këtë mënyrë. Ka qasë ndonjëherë njëherë në javë. Jo se funksionon, mi po ne kemi bënë do një çop gatetova, çop gastruga apo ku ka gashkupi. Ne kemi bënë një. Edhe kjo mundsi ekziston nëse para disa muajsh kemi bënë një bisedim edhe një kërkesë me ministrin, faktisht të shëndetësisë me të kalin ish ministrin, po, që si si të randimoje të pakte me jesë zotë të vjenë, apo dhjerë në javë, apo të kemi në afërsi i strugën, ose gësivari. Në opremtu që faktisht kjo punë të mbarohet, mi po duhet edhe unë si menager të tako me ato dhe të shëmë se si mund të i afrim kushtet dhe qfarë. Jemi në bisedime, jemi në bisedime, dhe besoj se edhe kjo do të arregullojmë këtë punë, që duhet pa qëtë na duhet si spital e përmen përsëri, sekundar na duhet pa qëtë dhe kemi një anestezolog. Herën e fundit për isha, kishit munges të oftalmologot, duket e kemi tani oftalmologon, funksionon ki funksion. Repart kjo ordinatë, me gjithse ndoshta vetëm për diagnostikime, po edhe ajo është një punë e madhe, apo jo? Para saj, ne kishim një marrëveshje me një doktor, ose thamë thjesht oftalmolog të Strukës, privat, i cina vite një herë në javë, mi për tash e kemi një kun tona, e ka një kabinet shumë të mirë, faktikisht, mbi të gjitha është punëtor, është doktor i mrekullueshëm. Kujtohet emri, po e di shumë mirë se ka qenë pjesë e emisionit dikur, po? Ismaili. Po. Më thënë keni edhe, po, kemi edhe ordinancën e oftalmologjisë. Ohri nuk ka pediatër, nëse nuk gaboj, e dini? Ka gjasa që pacientët, fëmijët e Ohrit vinë kontrole eventualisht të kjo, ose ka rastet të këtida? Qiko, në aspektin geografik, o këshirë Ohrit është për lartë prej. Faktisht edhe mbi të gjitha të mafre kanë studën, se sa dibërë. Edhe kam dëgjuar që faktisht këtë zgjidhje... Vëtë një duket të pediatër, nëse nuk ka bërë një apo dy, po? Po, e bëjë këtë zgjidhje në kuadrë të Strugës. A ne, si institucion, i kemi di pediatër, edhe tash dhe përcjellë një tre pediatër. Mi po edhe sektori privat i ka edhe tre pediatër në përdibë, ambulanta private ka në faktisht shkrejsike. Mi të gjitha jo është mire që qytetarë Dibran mësë largohen i ashtë Dibës për një vizita apo për diqa tjetër, tek fëmita. Doktor, me që jeni drejtor, me na gjuhë e si jeni këti spitalit një të nkohë, jeni edhe kirurga, po jo? Ose specialisti orëllës dhe ne erdhëm këto për të mësuar, për të dëgjuar, qoftë për të arriturat, ose qoftë për ndryshimet nëse eventualisht i kini bërë, qka pas pandemis, për gjithësësi, edhe për problemet e juaja. Mikrofoni është i hapur, qka me do një krejtë se duhet të ndani me shikuesit e emisionit Provita, duke marë parasysh faktin, se këtu ju dëgjojnë edhe kolegët e juaj të spitaleve tjera, ju dëgjojnë pse të mos temi edhe ndoshta ministri, drejtorët tjerë, drejtori i fondit sigurimit shëndetësor. Ja, jemi këtu. Mund të thoni, mund të kërkoni, të shohim pastaj se çfarë do bëjmë. Një së bajtë ndajmë në çështjen e profesionit që më përmende për orën lëndë. Faktikisht për ditëve të para që kam mbaruar shfrytëzimin dhe i kisha kushtet mira në spitalin e Dibrës, ju e dini shumë bukur, gati kam me qinda të opero, edhe të largimin e bajamave, se të zlektomim, të polipeve, të devijimit të përtes e unës, ose deviacionit, po, jo ateromet, apo diçka tjetër. Të gjitha këto jenë në një numër voluminos, gati me qinda jenë, me qindra, pacient që i kemi opero, mi po atë që përmentëm, para pakosh, faktisht vitet e fundit, dhe vitet e fundit, mungesa e një anestezologu dhe mungesa e transizologut, këtu pari të shkallinë dhe intervenime të punu vetëm ato me anestezion lokal, ose të anërthjesht intervenime shumë voqin. Se të kom përpitin tjetër që va përmendë që fakti ishte që ne në ndëgjën edhe ministri, në ndëgjën edhe dektori fondit, apelimi jemë është që nëse ka mundësi për dimën të mendojnë pak, më gjanë dhe më gjatë, se dimë është një qindet pak, më larkë qendrës,
është një qytet kufitar, mi prangjitur, ka vidojnë afër mbi 20.000 banora, të përmen këtu pare dhe qendën zhupë dhe rekën ose thamë thjesht pjesën e Mavrovrosushës, dhe normalisht që jemi në brezin kufitar. Ashtu që, apeli imi ishte që normalisht të kemi pak kujdes edhe këtë çështja e buxhetit, këtë punësime të reja, si e si këtë qytet mos e lëmë në kares. A thatë të buxheti, buxhetin të cilin e ndanë fondi, shkon për rogat, ashtu thatë? Një numër, thash, 1% e mbale në shkon për rogat. Pa dhe ku janë terapia nevojshme, ilaqet, mjetet dezinfektuese? Ne, apo... në atë fushë, e menaxhim në rregull. Se pyesim fondi ose drejtori i fondit pavarësisht se cili është, do thotë atë sa kërkojnë mbas të punës ne u japim. E përmenda prej fillimit, që fakti është shpërndarja buxhetit bëhet në bazë të shërbimeve të ajo me çfarë se i keni ose kanë thënë vlerës i shërbimeve tonë është fondi i shëndetësisë. Mi po në anë tjetër, neve edhe i shërbim, shumë shërbime nuk kemi. Pra, e përmenda, edhe pa ndërë bëna këtë kërkesë dhe këtë dytje. Faktisht të ndimohat që ki qitet, apo ki institucion i vogël, të më kambet mirë. I vogël për duhet këto 20.000 banora, po jo të vinë, duhet vinë kur ka nevoja, gravitojnë, po. Rritor, tani edhe spitali i Dibrës nuk kam shtëpi të shëndetit, e cila funksionon në mënyrë të panvarur, por disi u bashkuat dhe funksionon në nëmbredhën e spitalit të përgjithshëm të Dibrës. Si po funksiononi? Keni krejt ato që keni nevojë, si do i kishit komentuar këtë, është më mirë apo ndoshta është dashur shtëpi e shëndetit të qëndronë si shtëpi e shëndetit, apo thjesht nuk është ndonjë problem i veçantë? Po është mirë për të përmendur që me vendimin e qeverisë në vitin 2018 u pru një qëndrim që faktisht të bashkohet shtëpi të shëndetit me spitalin e përgjithshëm. Ashtu që natë mes është e qytet i Dibrës, siç janë disa qytete tjera të maturisë qytete më të vogla. Sa i takon shërbimet, për sërjet të shërbime, kryen nga të njëtët punëtor që ishin, e në fakt na erdhen afro mbi 27 punëtor, 26 punëtorë, u inkrybun në mesin tonë në spitalin e përgjishëm të Dibrës. Mi për nuk ka din problem, për sëri, faktin dime e shpeta të i pari është, funksionon që ashtë të sigurishtë, mandej, sa i takon vaksinimi të njëtën gjë për sëri, është dhe funksionon shumë mirë, shumë në regull, mandej, smaturgjia e fëmijëve. Thanë thjeshtë, punë shkojnë në regull, vetëm që u bë bashkimi, me siguri ajo është për shkak të largimit të shpenzimeve. Drejtor, përmendët ndihmën e shpejtë, sigurisht se i keni të dhënat, keni ambulancat mjaftueshme për ndihmën e shpejtë, apo jo, normal ato adekuate të cilat janë, se aq më tepër kur e dim se shumë shërbime nuk i marrin domethënë pacientët këtu, por duhet të transportohen qoftë në Shkup, qoftë në Struge, kështu me radhë, sidomos kur kemi të bëjmë me rastet e lindjes, është problem në vete, apo jo, transporti i tyre, kështu me radhë, keni... Do të ndajmë faktin dhima e shpejtë. Dhima e shpejtë është shërbimi 1-4. Ati pari jenë të inkorporumë, 8 motra medicinale edhe 8 mjek që japin edhe po. Është një shërbim 24 orësh, që faktisht që paraqit në pacientët që kërkojnë ndihmë, edhe këto kanë në disponim, jenë dy makina të ndihmës shpejt, autoambulanca, në krasim për asaj kemi pasaj pjesën tjetër, që jenë tre autoambulanca tjera, që janë për jashtë qytetit të Dibrës. Pse, dhe që se në ndihmën e shpejt, mjeku merë një thirje dhe motra ndihmës shpejt, shkon faktisht në një vizitë dhe aja tje do të përcakton a ka nevoj të përcire në spital sekundar, dhe thënë në spitalin në altë, ose për ati paj të bëtë të reagimi ti, edhe nërë kur bëtë të reagimi e shojma, a do të rinë në spital të hospitalizohet, apo të mere një terapi ditore, edhe të largohet, ose do të transportohet. Ajo më ndesh një shërbim tjetër i autoambulancave tjera, i kemi edhe tre shofer tjera, dhe në kohën e fundit për shkak të pandemis e kemi nda, ajo është mënira jem që e ndava, edhe një autoambulancë që transportonte vetëm pacientat me COVID, që si kanë përzi me punët tjera. Thanu thjesht edhe motrat, infermierët të COVID ishin veçan mjekët, edhe këto të ndihmë shpejtë të thirrjeve janë veçan, mendoj se shumë mirë është ato e funksionu, edhe është organizume shumë mirë. Rego, dhe eventualisht për personat me smundje malinje, si ja dilni për trajtimin e tyre, ata zakonisht trajtohen
Shkopa, po jo. Po ato pacientët normalisht ka një terapi prej mjekësisë terciare ose prej mjekëve të klinikave, edhe varësisht a duhet për intervenime apo diçka tjetër, ose për terapi, kemoterapi ose rezatimin, ato normalisht kanë orarët e veta, mbi të gjitha shëm edhe nene, që sa i pacienta partide... Po ju a i dihmoni dhe njerës pa kumë transport? Pa tjetër, terapine që e kanë ato ordinuar nga mjeku tercial, ato mund të pranë edhe kene, ato që i kemi ne. Mi përka terapia ma specifike, që nuk mund t'i japin, ato japin faktisht në për klinikat adekvate. Eventualisht për transport, transportin pa tjetër, ato i varsisht prej rastit. Në që se të pacientë ka një demersifikim pak më të randë, normalisht që ne i transportojmë. Reku, kësa i radhe kash, doktor, drejtor, ju falimderit që na pranuat, na mundësuat realizimin e këti emisioni, dhe besoj që sërish do... Shifemi në ndonjë rast tjetër, duke ju uruar punë të mbarë, dhe me thënë, dhe eventualisht nëse keni të shtoni edhe diçka, si në adres të shikuesve, ashtu edhe në adres të kolegëve të juaj e kështu me. Po respektin dhe kujdesin që e dhatë mbi të gjitha, dilit të kapër e keni në spitalin e divës, sa kemi mundësi që të parë jemi. Kur kemi mundësi edhe ne ju vizitojmë, apo jo? Faleminderit. Ja, pra shikues të nderuar, kaq për këtë emision të realizuar me drejtorin e spitalit të përgjithshëm në Dibër, Dr. Vaki Alilin, me cilin u munduam që të flasim rreth asaj se si po funksionon ky spital momentalisht, si ka funksionuar gjatë pandemisë dhe gjithsesi cilat janë shërbimet mjekësore të cilat u afrojnë pacienteve, por të njëjtën kohë bashkë me gazetaren e juaj ndau edhe problemet me të cilat përballen mjekët, gjithsesi edhe ai si menaxhues, por gjithsesi edhe kolegët e tij gjatë trajtimit të pacienteve. Me shpresë se mbetet të kënaqur nga kjo që dëgjuat, unë ju la takim të sërishëm të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje shikues të nderuar.